pasja vendos të iki nga shtëpia Allazit pasja i e trahtonte me sekretarin e punës. Rrugës për në askund, askush nuk nalonte. Asja! Ndërko Lazi kishte degraduar nga alkoli dhe ende e rrugëve. Pa pritur një makin dalon, dhe ajo njihet me Jim Shitin, një burr mashallah. Jim Shiti. Asja. A mundem? Po. Jim Shiti efton të kaloj natën në shtëpinë e tij, sepse Samet i vogël kishte temperaturë. Po këtë paska temperaturë. Sot do të vish në shtëpinë time. Asja nuk pranon. Po. Si pranovemi? Asja! Agonia Lazit vazhdonte. Pas Asjas e la dhe dashnorja edhe Skedina. Jim Shiti dhe Asja vazhdonin çdo ditë të jetonin të lumtur. Kur befas një ditë, Asja, do të jetosh me mua. Dhe Asja normalisht i tha jo. Si po, mi si po! Asja! Lazi ishte bërë alabak që asë qente lagjes nuk doni me pa me sy. Lidhja e Asjes me Jim Shitin konsolidoi dita ditës. Asja! Deri sa një ditë. Asja. Po, Jim Shit. Kam një surpriz për ty. Oh, shit. A do të martohesh me mua, Asja? Dhe Asja normalisht kishte shanse me i thonë po. Po. Si pomi, si pomi. A ka mundësi të ndeshë hatit martohem se ngela nga një kamion në tjetrin? Çfarë do ndodhi në këtë episod të atentateve? Për herë të parë, tre seri brenda një episodi, të pari transmetueshme. Na ndiqni sot në rubrikën Atentatet. O sa është rritur Sameti, mashallah, mashallah. Ti të do shumë, shumë të do. Mashallah, mashallah. Dje, nuk më thirë o njerë. Më thirë o babi. Shpirti mami. Sa me fati jam që u martova me Jim Shitin. Mashallah. Është një buri shkëllqyër. Mashallah. Sa e lumtur që është Asja. Mashallah. Ja rebi shqyqyr e harrojat burë në parë që ja shkatroj jetën. Si e kishte emin a i? Lazi, Lazi. Ha, po, Lazi. Mashallah, Asja. Sa i mirë të janë. Që të dobi? Aksident! Qim qim? Futu brënda! Futu brënda! Futu brënda! A jeni mirë? A jeni mirë? A? A jeni mirë? Shkëllqyshëm, kur i kam shtatat? Jo, jo, kësë pëtuar, kësë pëtuar! Hajde, po të manë shpinë time! Grua! Merë dru dhe në drisë zjarin, grua! Hajde. Falendit. E valla. Nga dalë. O, falendit. O, unë nuk kam gjë, po hikin në spital, se jam shumë mirë, po hikin në spital. E, mire ka, mire ka, ti hikin në spital, se do t'a vdes në dorë, do t'a vdes. Si dhe? Do n'a vdes në dorë, më zemër, ti hikin në spital, më mirë. Jo, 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 nuk ka arsye. Ti do t'ja qepësh ballin, i kishë kombinë një pe dhe një qilpër. Shpet, do t'ja qepësh ballin ti. Ullu, ullu. Ke pire? Pa. Po pse? Ngela ke kolaudimi. Po mos fi, mor njeri. Mirë unë, po dhe këta qura këtu. Përveç kësaj, kam 10 vjetë që kërkoj rrugëve të botës, dashurin ti me të humbur. Mosë mërzit o njëri i mirë, mosë mërzit. Edhe unë kam 18 vjetë që e kërkoj. Në fakt, e gjeta në rrugë. E kështë braktisu një maskara, një legen, një kokë rajë muqë që të kështë braktisu e kështë në rrugë. Grua, hajte, qepja shpejta një. Edhe mba e qikë në grotë se po dritë dhe titori. Ashtu? Mba e në grotë. Po ti ku po ikën? Unë po shkoj të marë robat se do flemë. Ku? Do flemë dhe kë këtu? Po, të tre këtu do flemë. Po, ne një krevat kemi.
Brua, ta respektoj mysafirin tani, po shkojt ma ropa derdhe. Maskara, i poshtër, më lenë mes katë rrugë, me i fit vogël, ikë, mos më prejkë me dorë, mos më prejkë me dorë, më farë. Më falë, më falë, më falë, tani kam ndryshuar e më bërë njëri i mirë. Po si, pra, pas ke ndryshuar, ikë një që ato të rinë që... A që të fitë tashi? Të po vonë, më, vajtë një ura gjesë pa një qene ku erë. Po. Gjo, ti do flesh këtu? Po. Unë do flesh këtu? Po. Ase do flesh këtu? E, po. I sekonde la, i gru ka shpia, respektoj, futën mes. Shpirt, si mund të fleon mes? Shmiraj. Tu, këtu. Grua, do thonë pasaj që jemi të prapambjetur. Ti do flesh në mes. Hajde. Natë e mirë. Do i kësh nesër vetë me kamion, apo të të njësë në marrë kivon në parë? E më shumë. Nuk të shkon të jesh në vrike, o shami kuqa ime. Po, i marrë shami kuqa jote, se se jam e jotja. Gjimshiti është buri më i mirë në botë. O, që t'je mesme? Buri më i mirë në botë i Maroka emri me shitë. Po si, po si. Po, këj më mbrojti kur ti më le mama. Jo, për zotin. Hajde me mua se kam fitu lotarinë amerikane. Në vërte? Po. Dhe kemi në Amerike? Po. Me avion? Jo. Do futemi kësë serbatori janie. Tre muje gjysë dhe sa të arrim atje, po qëke se do mësosh spanjisht dhe arabisht, do kemi me vete meksikane dhe arabë. Jo, për zotin. Ka marrë shumë mali, ka kapë dhe ypsh. Hajde të të pyth. Qëfa, mire, takur, hajde bëjmë qikë. Shikimi ke, dikimi ke, shikimi ke, dikimi ke, oj, nane. Po s'ma afro, po s'ma afro, po pëthem se e zjova. Shh, dakor, natë në mirë. Oja, një këmë bata njën. Natë në mirë. Shku ma vetë shumë, një bata njën se na fute e thet. Ke e the? A do t'a vejt termometri si në kote vjetra? Kur s'ta thyva që atere, po s'ke fajti. Kjo për zotin? Mi pra, kur s'do, s'do, ola. Fajti! Unë të funës në shtëpi, të mjekoj, të ja për të ngrëm, për të pyrë, e ti, ti mi që do ma funës mua, po do t'ja funës dhe kësaj. Pa dashje për zotin. Pa dashje? Për dashje, për se ndodhë për ditë ashe. Vetëm një njëri kam njofë ka që keshë, fakt nuk e njofë për kam të gjuar, një lazi. E, a i është, kjo është lazi. Lazi? Gjatë për që klazi. Sto këtu, Lazi. Të marrë dur të marrë pronën ti me si ishë pronar që jam. Se si ishë pronar, më takon të këthet prona mrapqë. Se unë bashkë me këtë pronën, kemi dhe i ndërtim pale, kësho, fmi pale. Ose më silë pronën, ose më dëshpërble. Dëshpërblimi do t'i more. Pronën. Para punës njerë, ligjet kanë ndryshuar. Femra është femër dhe nuk është pronjer, dhe shkresa më e bukur në tokë. Dhe dyta... Dhe dyta, që ta gjosh mirë ti, to ka i takon ati që e punon. Gjimshiti, do me thënë. Ja, këshu, në ameti të... Si ka hum shë një estra, ma si tre vide. Bëllë! E po... Ma sëllë! Ja, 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 them. Bëllë, ke për të shikën. Asë që i vjallë, ta tha kjo më mirë. Jam shpitate, po ka mërë të thonë. Bëllë, pasen. Ja, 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 them. E po se thash unë, ka mërë të thonë këta për mu. Asë jemi më slasi. Ti që më vrave mu, të vrafti më vizat. Sa bukur është trirë,
Mashallah. Mashallah, mashallah. Mashallah, mbaroi seriali. Mbaroi, siç që mbaroi seriali, po në fakt mbaroi dhe Portokallia për sonte. Kjo ishte Portokallia për sot. Klikoni këtu për të parë të gjitha videot e Portokallisë. You're the best.